Gjatë vitit 2009, procesi I paqes nëpërmjet Izraelit dhe Palestinezëve vazhdoi të mbetet I ngrirë. Të dyja palët hynë në vitin 2010 në një ballafaqim të ngurtë lidhur me vendbanimet izraelite në Bregun e Pushtuar Perëndimor, ndërkohë që janë rritur tensionet lidhur me statusin e Jeruzalemit. Ja si filloi viti 2009, forcat izraelite ndërmorën një sulm të fuqishëm në rripin e Gazës, me synimin për të mos lejuar militantët palestinez të godisnin me raketa Izraelin. Numri të vrarve 1000 vet, vetëm 13 izraelit, të tjerët palestinez, shumë prej të cilëve civil. Në mars, ish kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu, I njohur për qëndrimin e rrept, u kthye në skenë. Ai mori në dorë qeverinë me premtimin për të sjellë paqe, duke fuqizuar ekonominë palestineze, por pa u përqendruar tek negociatat për një shtet palestinez. Shtetet e Bashkuara nën presidentin Obama filluan një përpjekje të re për paqe, duke caktuar zotin George Mitchell si të dërguar të posaçëm në përpjekjet për të rikthyer Izraelin dhe palestinezët në bisedime. Përpjekjet e tij nuk dhanë rezultat. Palët takoheshin para kamerave, por përparimi ishte I papërfillshëm. Me zgjerimin e vendbanimeve izraelite në Bregun e Pushtuar Perëndimor, udhëheqësit palestinez, përfshirë kryeministrin Salam Fayyad, thanë se ishte e pamundur të zhvilloheshin bisedime. Duam rifillimin e një procesi politik me kredibilitet, një proces të fortë dhe të aftë për të realizuar kërkesën tonë kryesore, ndalimin e pushtimit izraelit. Udhëheqja palestineze mbetet e përçarë ndërmjet grupit të moderuar Fatah që kontrollon Bregun Perëndimor dhe grupit militant islamik Hamas që kontrollon Gazën. Në Bregun Perëndimor Fatahu po humbet mbështetje në radhë të popullatës së acaruar nga pushtimi dhe vendbanimet izraelite. Presidenti Obama zgjoj shpresat e shumë palestinezve me thirrjen për të ndalur zgjerimin e vendbanimeve në fjalimin që mbajti në Kairo. Amerika nuk do t'u akthej shpinën aspiratave legjitime të palestinezve për dinjitet, mundësi dhe një shtet të tyrin. Por shpresave u azuri vendin zhgënjimi kur u duk se Shtetet e Bashkuara po pranonin një ngrirje të pjesshme të ndërtimeve nga Izraeli. Shumë palestinez u revoltuan kur sekretarja e shtetit Clinton lavdëroi Izraelin. What the prime minister has offered. Ajo që ka ofruar kryeministri përmes kufizimit të politikës për vendbanime, për shembull, duke thënë se s'do të ketë ndërtime të reja, është një hap I pashembull krahasuar me periudhat e tjera para negociatave, tha sekretarja e shtetit Clinton. Në nëntor Izraeli ofroi një ngrirje të përkohshme të ndërtimeve në vendbanimet e Bregut Perëndimor. Sot kabineti im autorizoi një politikë frenimi në lidhje me vendbanimet, ku do të përfshihet pezullimi I lejeve dhe ndërtimeve të reja në Jude dhe Samaria për një periudhë 10 mujore, tha zoti Netanyahu. Por kolonat hebrej ishin një forcë e madhe në bllokun që e solli Netanyahu në pushtet. Ata I kanë bërë sfidë vendimit duke sinjalizuar probleme të mundshme politike gjatë vitit 2010. Akiva Eldar është një ndër analistët që shkruajnë për gazetën Haaretz në Tel Aviv. Ai thotë se për të kapërcyer këtë ngecje të procesit, çdo përpjekje e Izraelit duhet të shihet si e sinqertë. I can't expect the Arabs to make any move. Nuk pres nga Arabët asnjë hap që nuk pres apo nuk pa kërkoj izraelitëve. Procesi duhet të ketë hapa reciprok dhe simetrik, thot analisti. Megjithëse viti 2009 po përfundon pa bomba e raketa, hendeku mes izraelitëve dhe palestinezëve mbetet më I thellë se kurrë.